Magjia e keqe e shiut acid të Tritanit pothuajse shkatroi gjirin e parajsës. Por Wingsat ishin në gjendje të gjenin gurin magjik, frymën e oqeanit, dhe ta përdornin atë për të rikthyer gjirit shëndetin dhe bukurinë. Por ato së shpejti do të zbulojnë se magjia e gurit shkon përtej kësaj. E dini pse e dua mëngjesin? Sepse është vakti I parë I ditës. Po shërbehet mëngjesi. Po. Kjo duket e shishme. Thjesht e adhuroj mëngjesin. Edhe gjithashtu drekën. Edhe darkën dhe sigurisht vakte të rregullta. Pra kam një oreks të shëndetshëm. E zgjidhun këtë. Dhe unë e di se si, duke vallëzuar. Çfarë ideje mrekullueshme. Të vallëzosh është një mënyrë e mirë për të ushtruar. Por është edhe më shumë se kaq. Kur kërcen, lidhesh me të vërtet me veten dhe ndjenjat e tua. E po, unë jam gati. Edhe unë. Le ta bëjmë. Flora, nuk do të vish? Sigurisht. Flora, ke një minutë kohë? Kristal? Do doja të flisja me ty për Hilian. Flora, dua të kërkoj falje. Nuk dua të jem kurrë mes teje dhe Hilias. Hilian, e fituam, ne mundëm Wingsat. Flora, dua ta dish, unë dhe Hilja ishim miq, por ai është I dashuruar me ty. Sa do të doja ta besoja këtë. Përshëndetje Aisha. Përshëndetje Roy. Wow! Tani këto po që janë një palë këpuc. Po, por nga erdhën ato? Nga pasqyra. Kur hap zemrën dhe kërcen, pasqyra e di. Mami. Babi.
zemrën time ka balena që këndojnë. Në rregull. Për gjithmonë, Sky. Për gjithmonë, Bloom. Flora, mos shko. E dim që je trishtuar. Gjithashtu e dim dhe pse. Por ne jemi mikeshat e tua. Për gjithmonë. Prandaj hape zemrën dhe kërcej me ne. Hylia. Flora, ti je e vetmja në zemrën time. Ti je e vetmja që dua. Oh, Hylia. Flora, kërcej me mua. Pasqyra sheh brenda zemrës time, Hylia, se të dua dhe do të dua gjithmonë. Flora. Do t'jem perandor, do t'aktivizoj fronin. Më duhet vetëm një zan që ka zotruar Cyrenixin. Aisha. Oh. Tresa, në reu. Aisha, ne jemi në sulm. Tritan. Dhe ai dërgoi një ushtri të mutantëve të tij në shtyllën e dritës. Ne do ta mbrojmë shtyllën, por kemi nevojë për ndihmë. Ne kemi nevojë për frymën e oqeanit. Me të ne mund të thrasim çdo selkin në oqeanin e pafund. Nuk ka problem, kushëri, sepse ne jemi rrugës. Apo jo, Wings? Nuk është aq e thjeshtë. Jemi të rrethuar. Dhe mutantët, ata dikur ishin miqtan, familja jon. Ne nuk mund t'i lëndojmë. E kuptojmë, por ne duhet të gjejmë një mënyrë për t'u marrë frymën e oqeanit. Për mos harroni, pa shkatruar mutantët. Pa i shkatruar mutantët. Dhe si do ta bëjmë ne këtë?
Wingsat magjike, Sireni! Lum, zana e flakës së dragojt! Njuta, zana e muzikës! Tekna, zana e teknologjisë! Flora, zana e natyrës! Aisha, zana e valve! Stella, zana e diellit që shkëlqen! Shtylla e dritës! Wow! Këtu ka 1 milion mutant. Dhe kjo do të thot që Tritani është këtu. Le të shkojnë! Roja lart, Wings! Jetini, Wings! Qëndroni bashkë! Janë Wingsat! Dhe shiko, ja ku është kushërira ime e dashur Aisha. Rrethojeni atë, silleni atë të kundë. Flora, shko! Teresa, fryma e oqeanit. Faleminderit, Wings. Selkit të gjithë oqeaneve, po ju thërras! Shikoni! Portat e oqeanit të pafund. Po hapen të gjitha. Lemi. Përpara! Selki, mbroni shtyllën e dritës. Zmbrapsi Tritanin. Pisha, drejt meje. Pra, Nereu mendon se mund të më mund mua. Unë do ta shtyp atë. Mutant, sulmoni! Faleminderit. Unë nuk mendoj kështu. Nuk ka si puna në grup.
drita e Sirenix. Goditja e natyrës. Bukur, Flora. Faleminderit. Bloom, kujdes! Rufeakulli! Mbrojtje e mirë. Ti je vërtet e lig, Icy. Do të bëj të pendohesh që e ke thënë këtë kur të jem perandorja. A thua se kjo do të ndodh? Punë e madhe. I jeni vajza? Goditja Morphix. Ku shërir Aisha? Të kam kërkuar këtë kohë. E po, ja ku më gjete. Po. Edhe mua. Jo. Nereu. E po, u lodha tani me ty, vlla. Sa për të qeshur, unë po mendoja të njëjtën gjë. Edhe merë fund këtu. E ke shumë gabim. Ky është vetëm fillimi. Ja ku është. Kape atë. Sbrapsuni. Barikada Morphix. Aisha, po vi. Jo. Aisha! Jo. Nereu! Nereu, jo! Të lutem, zjo! Nuk ka nevojë ti lutesh, Aisha. Ai ka marrë fund. Unë nuk do të lejoj kur të shkatrosh familjen time. Katica Sirenix! Kujdes! Nereu. O, Nereu, të lutem mos vdis. Gardiane e Sirenix. Unë jam thirrur nga dëshira jote për të shpëtuar kushuririn tënd. Oh, Ti ke punuar shumë për të realizuar fatin tënd. Cila është dëshira jote? unë dëshiroj që Nereu të jetoj. Dhe dëshira jote plotësohet. Aisha, kujdes! Jo! Aisha! Fuqit e mia!
Sirenix im! Ashtu është, kushërir. Fuqia jote e Sirenixit tani më përket mua. Thjesht thirre atë perandor. Po vi! Jo, Aisha! Hiq mu një sysh! Aisha, ne po vim! Nuk do ta lë Tritanin të ikë përsëri. Ejani! Duke përdorur armën e tij, përbindshi Tritan më në fund aktivizon fronin e perandorit. Pasojat janë të tmerrshme për veten dhe të dashurën e tij, Icy. Bloom dhe Wingsat tani duhet të përballen me një kundërshtar edhe më të fuqishëm dhe më të keq për të shpëtuar oqeanin e pafund.